Tash ta shohim edhe motorin. Po shkofan ashtu, kena motorin 157, 5.5 benzin V8 biturbo. Në rastin e S-s, ka 585 kuaj fuqi edhe 760 Nm tork. Te standardja ka 558 kuaj edhe 700 Nm tork. Nuk është shfrytzuar maksimum, apo benzi se e ka lodh shumë. Me morë sa më shumë fuqi kësaj, se kjo me stage 1 shko 1000 Nm tork edhe shkojnë 600 ca 700 kuaj fare. Shumë kollaj. Nuk është se e ka shfrytzuar me amor gjithë fuqinë të kjo. Në qenë maksimumi i kësaj gjenerate, s'kan pas 65, 63 se ka qenë me i larti. Motori me vol, pas ka qenë 350 naft, vetëm i version ka pas naft, 350. Ka pas benzin 23 450 me 3000 V6 biturbo, ato kanë pas një 367 kuaj më duket. Në këto variante, nuk është se ka pas shumë variante motorash, po për qenë bishësh, si motor i fuqishëm goxha. Tani ta shohim edhe interiorin.